Një politikan e njohur në Berlin u sulmua fizikisht në mënyrë të dhunshme, duke marrë dëmtime në kokë dhe në qafë. Bëhet fjalë për episodin më të fundit të sulmeve ndaj zyrtarëve të zgjedhur, që kanë ngritur shqetësimet mbi rritjen e dhunës politike në Gjermani. Franciska Giffey, zyrtare e lartë përgjegjëse për ekonominë, ish kryebashkiake dhe ish ministre federale, u sulmua gjatë një eventi në një bibliotekë të Berlinit nga një person që ju afrua nga pas dhe e goditi me mjete të forta. Giffey u dërgua në spital dhe mori trajtime për lëndimet në kokë dhe qafë. Prokurorët e kryeqytetit gjerman kanë deklaruar se kanë identifikuar autorin e dyshuar të agresionit, por nuk dhanë detaje mbi identitetin e tij. Kryetari i Bashkisë së Berlinit, Kai Wegner, dënoi ngjarjen: "Kushdo që sulmon politikanët sulmon demokracinë. Ne nuk do ta tolerojmë këtë, por do të kundërshtojmë të gjitha format e dhunës, urrejtjes, agitacionit dhe do të mbrojmë demokracinë tonë", deklaroi Wegner. Vet politikanja e dhunuar e cilësoi sulmin si një tejkalim të kufive që ne si shoqëri duhet ta kundërshtojmë. Një seri sulmesh të verifikuara së fundmi ka rritur tensionet politike në Gjermani, ku atmosfera është tashmë e hedhshme në prag të zgjedhjeve europarlamentare, ku partitë ekstremit të djathtë në mbarë BE-n pritet të fitojnë terren.